Ne si ehli sunet besojmë se të gjithë emrat e bukur që Allahu i Lartësuar i ka përmendur si emra të tij në Kur'an dhe që i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i ka përmendur në hadithet e tij për Allahun subhanahu wa taala, besojmë që janë hak. Po ashtu ne i pohojmë të gjitha cilësitë që Allahu i Lartësuar i ka pohuar për veten e tij në Kur'an dhe të gjitha cilësitë që profeti sallallahu alaihi wasallam i ka pohuar për Allahun subhanahu wa ta'ala në hadithet e sakta. Emrat dhe cilësitë e Allahut të Lartësuar janë hak. Prandaj ne i besojmë dhe ne i pranojmë. Besimi në Allah përfshin edhe besimin në emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta. Të besosh Allahun një të vetëm do të thotë të besosh se ai është Zoti i vetëm, krijuesi i vetëm, sunduesi i vetëm. Të besosh gjithashtu se ai është i vetëm në emrat e bukur dhe cilësitë e tij të larta. Ai nuk ka të ngjashëm në cilësitë e tij. Gjithashtu, të adhurosh Allahun një të vetëm, pa i vënë shok Allahut të lartësuar. Këto janë tri llojet e teuhidit, njëshmërisë së Allahut të lartësuar. Dhe njëri nga këto lloje është teuhidi i emrave të bukur të Allahut dhe cilësive të tij të larta. Pra të besosh se Allahu i lartësuar është një dhe i vetëm në emrat e bukur dhe cilësitë e tij të larta. Emrat e bukur të Allahut të lartësuar për shembull El Awwal wal Akhir, i pari, i pa fillim, i fundit, i pa mbarim. Allahu s'ka fillim, s'ka mbarim. El Hayyu El Qayyum, i gjallë, i gjallë, i përjetshmi, mbikëqyrësi i gjithësisë, mbajtësi i gjithçkaje. El Alim, i gjithëdijshmi. El Qadir, i gjithëfuqishmi. Es Semi', dëgjuesi. El Basir, shikuesi. El Hakim, i urti, çdo gjë e ka krijuar me urtësi. El Ali, i larti. El Azim, madhështori. El Xhemil, më i bukuri. El Barr, bamirësi. Ar Rahman, i gjithëmëshirshmi. Ar Rahim, mëshiruesi. Disa cilësi të Allahut të lartësuar, që ta kuptojmë këtë temë. Dëshira, vullneti, Allahu i lartësuar vepron me vullnetin e tij, me dëshirën e tij. Edhe kjo llojshmëri krijesash, ka lloj-lloj krijesash, ka lloj-lloj gjërash, tregon dëshirën vullnetin e Allahut. Allahu me dëshirën e tij i ka paracaktu. Edhe i ka krijuar me këtë llojshmëri, ditë dhe natë, rreze dielli, reshje shiu, ujëra të pijshme, ujëra të kripura, jetë, vdekje, gëzim, hidhërim, mirësi, vujtje. Pra ka llojshmëri krijesash. Dhe kjo tregon që Allahu i lartësuar i ka përcaktuar me vullnetin, me dëshirën e tij. S'ka kuptim tjetër, s'ka shpjegim tjetër. Po ka dhe argumente në Kur'an ku Allahu pohon dëshirën e vet. Mëshira e Allahut është një cilësi e Zotit. Gjitha mirësitë që kemi janë rrjedhim, janë gjurmë të mëshirës së Allahut të lartësuar. Drejtësia, Allahu është i drejtë. Dhe ai ka urdhëruar, dhe ai ka shpallur fe të drejtë, ka zbritur legjislacion të drejtë, dhe Allahu i lartësuar gjykon me drejtësi, ai nuk bën aspak padrejtësi, dhe ka kërkuar nga njerëzit që të vendosin drejtësinë, ka urdhëruar për drejtësi. Pra drejtësia është një cilësi e Allahut. Inna Rabbi ala siratin mustaqim. Kënaqësia dhe zemrimi janë cilësi të Allahut. Allahu kënaqet me robët e tij të mirë, zemrohet me njerëzit e këqij dhe ata që fitojnë kënaqësinë e Allahut do shkojnë në xhenet. Ata që marrin zemrimin e Allahut do shkojnë në zjarrin e xhehenemit. Kënaqësia dhe zemrimi pra janë cilësi të Allahut. Po ka grupe që i mohojnë cilësitë e Allahut, për shembull e mohojnë mëshirën e Zotit, më rahmetin. Po nuk themi që Zoti ka rahmet. Pse? Se po, po thush ka rahmet e ke krahasuar me krijesat, se dhe njeriu ka rahmet. Shiko sa larg kanë shkuar në mohimin e cilësive të Zotit. Të tillë janë kelamistët. Edhe esharit për shembull. Dhe esharit e mohojnë rahmetin e Zotit. Pohojnë dëshirën. Edhe të gjitha veprimet e Zotit thotë janë dëshirë e Zotit. Pohojnë fuqinë edhe dëshirën e Zotit. Edhe ca cilësi tjera. Po rahmetin, mëshirën nuk e pranojnë. Ndërkohë që sa vende ka përmend Allahu mëshirën në librat, librin e tij. Allahu është i gjithëmëshirshëm, Rahman, Ar-Rahim, mëshiruesi. Wa rahmeti, thotë wasi'at kulle shej, mëshira ime ka përfshirë gjithçka. Çdo gjë është, domethënë gjitha mirësitë janë rrjedhim i mëshirës së Allahut. Deri ku i shkoi ka shku mendja e atij muslimanit të devijuar. Ka mohuar dhe mëshirën e Zotit, rahmetin e Allahut. Këto janë grupet e humbura, këto janë sektet. Allahu na ruajt nga devijimi. Mëshira e Allahut nuk është e ngjashme me mëshirën e robit, kjo është edhe një njeri që s'ka mësu fe e di këto. Se Allahu ka përfshirë gjithçka në mëshirën e vet. Kurse mëshira e robit është rrjedhim i mëshirës së Allahut dhe mëshirën që kemi ne na e ka dhënë Zoti. Kështu që mëshira që ka robi duhet t'i njeriu me mend e çon përfundimin që unë që kam mëshirë, patjetër që ai që është lart mbi të gjithë ka mëshirë më shumë. Kjo logjike. Por që këta që u ndikuan nga filozofia greke janë rrugën e shejtanit. Dhe devijime janë të përhapura mes muslimanëve. Akoma ka njerëz që i mbrojnë. Edhe hajt flasësh me ta. Akoma ka njerëz që kërkojnë t'i lexojmë këto librat e këtyre që kanë mohu cilësitë e Zotit, i mbrojnë me të madhe, edhe po t'i kritikosh, domethënë, je në kundërshtim të madh me ta. Po nuk mund të pranohet, dhe mohimet e tyre nuk mund të pranohen. Mohojnë kënaqësinë e Zotit dhe zemërimin e tij. Ata e këndojnë Kur'an, ghayril maghdubi alejhim, jo në rrugën e atyre me të cilët je i zemëruar. Me kë është i zemëruar Allah, me çifutët dhe me ata që janë të janë të ngjashëm me ta. Po nuk e pranojnë që zemërimi është cilësi e Zotit. Radi Allahu anhum, Allahu është i kënaqur me ta. Çdo musliman e di. Allah, po nuk e pranojnë që kënaqësia është një cilësi e Zotit. S'e pranojnë që Allahu zemërohet dhe kënaqet. Kelamistët janë këta. Por ky lloj besimi nuk gjen terren ke masa e muslimanëve. Prandaj realiteti është që masa e pranon cilësitë e Zotit. Sepse e këndojnë Kur'an, janë hadithet e profetit, për shembull hadithi i profetit sallallahu alaihi wasallam, Inna Allaha kataba fi kitabi fa huwa indahu fawqa al-arsh. Inna rahmati taghlibu ghadabi. Allahu e ka shkruar në një libër që është tek ai mbi arsh. Se mëshira ime mbizotëron ndaj zemrimit tim. A mëshira e Allahut është më e madhe. Ai e ka paraprirë zemrimit të Allahut, zemrimit të Allahut dhe ajo është. Mbizotëruese ndaj zemërimit të Allahut subhanahu wa taala. Ndaj dhe gjurmët e mëshirës së Allahut te krijesat janë më shumë se sa gjurmët e zemërimit të tij. Se të këqijat vijnë si pasojë e gjynaheve, dhe tregojnë ë që Allahu është zemëruar me gjynahet që bëjnë njerëzit. Ndodhin katastrofa, çka do të dënime në masë etj. Por nga ana tjetër, Mirësitë në gjithësi janë më shumë, pra ato janë rrjedhim i mëshirës së Allahut të lartësuar. Ne besojmë që Allahu i lartësuar ka fytyrë, ka dy sy, ka dy duar, po të dyja duart e Allahut janë të djathta. Sepse fytyrën, sytë dhe duart i ka përmendur Allahu i lartësuar në Kur'an. Dhe ne i besojmë cilësitë e Zotit që përmenden në Kur'an. Por kjo nuk do të thotë që cilësitë e Allahut janë të krahasueshme me cilësitë e krijesave. Sepse Allahu thotë në Kur'an, "Wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Askush nuk është i barabartë me të. Lejse kemithlihi shay. Asgjë nuk është si ai. Ne i pranojmë cilësitë, po pa i krahasuar ato me krijesat. Allahu e ka nderuar njeriun e ka krijuar me dy duart e veta. Ka thënë lima khalaqtu bi yadayya duke iu drejtuar iblisit thotë Allahu në Kur'an, ç'të pengoi ty t'i bëje sexhde atij që unë e krijova me dy duart e mia? Pra Allahu na ka nderuar, na ka krijuar me dy duart e veta. Pra e krijoi babain tonë, babain e njerëzimit, Adem me dy duart e veta. Kjo nderim që Allahu ia bën njeriut. Kështu që i pranojmë gjitha cilësitë e Allahut subhanahu wa taala që përmenden në Kur'an dhe në Sunetin e Profetit, pa i keqinterpretuar citatet në të cilët përmenden cilësitë e Allahut të lartësuar, pa ndryshuar kuptimin, pa i mohuar cilësitë dhe domethëniet e vërteta dhe të, të citateve cilësive dhe cilësitë pa i krahasuar cilësitë e Allahut me krijesat, pra i besojmë cilësitë, po pa i krahasuar me krijesat. Gjithashtu ne nuk përshkruajmë formën se si janë cilësitë e Allahut. As nuk e përshkruajmë mënyrën se si i kryen Allahu veprimet e tij. Allahu na ka njoftuar për cilësitë e tij. Po se si janë cilësitë e tij, nuk na ka njoftuar, s'kemi dituri për ta. Dhe Allahu na ka treguar për veprimet që kryen. Po se si i kryen edhe veprimet e di ai. Kështu që ne nuk thellohemi dhe nuk flasim për çështje për të cilat ne s'kemi dituri. Siç ka thënë Allahu në Kur'an, "Wa la yuhituna bihi ilma." Ata nuk e përfshijnë Zotin me diturinë e tyre. Dimë aq sa ka përmendur Allahu në Kur'an dhe profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithet e sakta. Pra besimi i ehli sunetit që është besimi i profetit, i shokëve të profetit dhe muslimanëve brez pas brezi, muslimanëve në rrugën e drejtë, është shumë i thjeshtë, shumë i qartë. Se del nga Kur'ani dhe nga suneti. Nuk del nga arsyetimet e ndërlikuara dhe të kota që janë bazuar në filozofinë e devijuar. Allahu ju shpërbleftë me të mira, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad.